Shikues të ndëruar, përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e orës 15 të lajmeve. Zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano ka thënë se hedhja e fajit tek njëri tjetrin ndërmjet Serbisë dhe Kosovës në dialog është shumë kundër produktiv dhe në vend të kësaj. Të dyja palët duhet të shikojnë se çfarë nuk kanë përmbushur nga ajo që janë marrë vesh dhe të punojnë për të realizuar obligimet. Ai ka përsëritur se pa progres në dialogun për normalizimin e marrëdhënieve, as Serbia e as Kosova nuk mund të avancojnë drejt Bashkimit Evropian. Duke i përgjigjur një pyetjeje në lidhje me deklaratën e presidentes së Kosovës, Vjosa Osmani, se Serbia nuk po e zbaton pjesën e saj të marrëveshjes, duke mos e njohur pavarësinë e Kosovës dhe se Prishtina po kërkon garancinë ndërkombëtare për të përmbushur detyrimet e saj. Stano thot se BE-ja është ndërmjetëse dhe nuk merret me njohjen e pavarësisë. Stano tha se të dyja palët kanë obligime dhe se në mars të vitit 2023 janë marrëvesh në ohër se do t'i zbatojnë ato, por kjo nuk po ndodh. Kryeministri Sloven Robert Golob ka thënë se Slovenia do të dyfishoj pranin e saj në misionin e NATO-s në Kosovë vitin e ardhshëm. Këto komente Golob i bëri në fund të samitit të NATO-s në Washington. Slovenia shpjegoj se prani aliancës në Balkanin perendimor porritët me iniciativën e presidentit Amerikan Joe Biden, i cili e një mirë rajonin. Njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare Arbnor Sadiku tha se raportet e qeverisë me SBA-n dhe BE-n kanë psuar regres të madh kohëve të fundit. Sipas tij, kjo çasje qeverisë do të sjellë pasoja të mëdha për vendin, sidomos në rrugën integruese të Kosovës. Faktikisht mati kohë ka që qeveria Kosovës një farforme është në disakordans të pilot me bashkësi ndërkomtarën, këtë rast jo vetëm është të bashkurat Amerikës, po dhe me shumisë në veneve demokratike në Evropë, preja shtimisht ndështë me disa liderës e partite majta ka një relacion më të mirë, por zakonisht ata se fëndëmi veç në zedhët e fundit janë kryesisht në opozit, pasi që e djatha i fitoj zgjedhjet në Evropë dhe një forum ose një tjetër kemi pasur në mënyrë që akordans të plotë të këtyre raporteve që me gjasë mund të jenë me pasoja edhe për Kosovë në të ardhme, në vetë fakti që në samitin e fundit të NATO-s, Kosova po thuj që ishte vetëm formalisht pjesë marrës të përmes presidentis atje, për nuk ishte teme ati samiti ose diskutimi për Kosovë në lidhër me mundësit e bërjes, dhe më thonë, Simonën pjesë antare në të ardhme në organizatës më të fuqishme të sigurisë që është NATO, në kuptan që ne kemi pasur një regres të madhë në këtë raporte dhe në kemi pasur, Simonën, një farë lëj ndryshimi, me qenë se dhije që prej fillimit të punës e kësaj qeverie, raportet me bashkësinë ndërkombëtare dhe shtetet e kuintit kanë qenë pothuajse të ngrira. A ndikon kjo direkt në rrugën integruese, në çfarë realisht? Po vetë fakti që Kosova nuk mujti më bë pjesë e Këshillit të Evropës, pastaj nuk u bë as temë samitit të fundit të NATO-s, nuk kupton shumë që Kosova praktikisht është në një farë lloj izolacioni të bashkisë ndërkombëtare, dhe si izolim ka përdorur vetë instrumentin e saj për faktin që hapat që kanë ndërmarrë pa një koordinim të plot me bashkisë ndërkombëtare për antarësim në organizata ndërkombëtare, nuk kuptojmë që ne kemi pasur rezultate zero dhe kjo për pjesë të hëtë që shkon natyrisht me interesat e Serbisë. Aty ku nuk është prezente e Kosova, gjithmonë do t'jenë armisht e saj dhe veçanërisht Serbia dhe Rusia, dhe ne kemi bëhapa mbrapa në vend që të ishim tashmë pjesë e Këshillit e Evropës, të ishim pjesë e temave kruciale që banë samitin e NATO-s, eventualisht që t'jem dhe më thonë në paraprakisht në marginat e samitit, ne nuk kemi qenë dhe më thonë aty, po kemi qenë formalisht jo për mes kryeministis institucioni me i fëqeshëm që është në Kosovë, po për mes presidentet që dhije që paka shumë ka një faroli mati për ceremonial në Kosovë, sa që ka një pushtet real të fituar nga zgjedhjet e fundit në Kosovë. Kuvendi Kosovës pa prezencën e opozitës ka miratuar ligjin për këshilin prokurorial dhe atë për Komisionin e Pavarur për Media. Kryetari bordit të Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Gjemail Regja, vlerëson se miratimi këti ligji është një fatkeqësi dhe jo befasi, dhe se ligji për KPM-n ka qenë mesin e tri ligjeve, për të cilat Bashkimi Evropian ka tash e disa javë që i ka bërë thirrje shumicës parlamentare që të mos i votoj, për shkak se nuk i përmbushin standardet evropiane. Me Regjën, bisedoj kolegja Valmira Hoti.
Regja Kuvendi miratoi ligji për KBM-n, pavarësisht do të thotë kundërshtimeve të ndërkombëtarëve, shoqërisë civile e mediave, si shihni këtë miratim dhe cilat janë nenet problematike për që ju mendoni pra? Tani, është për kesë ardhit që Sivria Kosovës ka dhe partia politike në përshetër të ndosë ka zhjelu të injëroj vrejtet e shëshri civilit të medjave dhe fillimisht të mos i bëjfare pjesë e hartimit të këti ligjit dhe dhe njësë kontributit, por edhe gjetjet e ekspertëve të këshillit e Evropës për ta miratuar ligjin i cili ka një sër probleme dhe si që thuhet edhe në raportin e këshillit e Evropës, nuk i përmbush standardet evropiane, pra nuk është në përputhje me standardet evropiane. Ligji ka disa probleme duke nisur nga vetë qëllimi i tij, mënyra se si është hartuar, por gjithsesi problemet tona kanë të bëjnë me rregullimin e mediave online të video përmbajtjes online, që kemi thënë se nuk është koha e duhur për ta bërë për moment, që kjo kompetencë nuk do duhet të lihej Komisionit të Pavarur të Mediave, i cili as institucion asnjëherë nuk ka arritur të sigurojë pavarësinë vet, edhe sa i përket mënyrës së funksionimit, por edhe pavarësisë financiare, kështu që e dim që është një barë shumë e madhe edhe KBM-ja nuk do të ishin në gjendje që të monitorojë qindra media online dhe synimi ynë ka qenë që të forcohet vetë rregullimi dhe që mediat online edhe video kontenti tyre të vazhdoj të mbetet i vetë rregulluar. Ndërkohë, ndër problemet tjera kanë të bëjnë me vetë përbërin e KPM-s, me kompetencët e reja që të tjepen KPM-s, me mënyrën e zgjedhjes së kryetarit të bordit nga Kuvendi, por rritjen e numrit anëtarëve nga 7 në 11 është vërejtja dhe këshillit e Evropës që Qeveria Kosovës, kur e ka propozuar këtë ndryshim, nuk ka arritur të arsyetoj pse është e nevojshme që të rritet numri i anëtarëve të KPM-s. Janë dhënë shembuj në Norvegji dhe shtete tjera shumë të mëdha se Kosova, ku zakonisht anëtarët e bordeve të tilla janë 3 deri në 7, por asnjëherë më shumë se 7, e në rastin e Kosovës 11 për një vend kaq të vogël do të ishte një numër shumë i madh dhe frika jonë është pra që aty do të dërgohen njerëz të vendosës për të marrë vendime kundër mediave për shkak të storeve kritike të tyre. Me gjithë këto kritika që i përmendët, a mendoni që ky ligj duhet të kthehet nga presidenti Osmani? Janë disa opsione, njëri prej tyre është presidenti Osmani ta kthej në kuvend, ne po e shqytojmë mundësin që ta bëjë një kërkesë zyrtare presidentit Osmani që ta kthej ligjin në kuvend, nëse nuk e nënshkruan pas një kohë ligji hyn në fuqi dhe pa nënshkrimin e saj. Po ne kemi parë edhe iniciativat të tjera të dy partive opositare, PDK dhe LDK, të cilat kanë thënë që do ta dërgojnë në gjykatën kushtetuese. Natyrisht ne nuk përzimin do të punën që e bëjnë partitë politike, por gjithsesi kemi thënë edhe në një deklaratë publike që ne mirëpresim me çdo iniciativë, qoftë ligjore, qoftë kushtetuese, edhe ligjore dhe kushtetuese, që do ta parandalojnë të hyrjen në fuqi të këtij ligji. Çka nëse ky ligj hyn në fuqi pavarësisht gjithçkaje? Tani, mediat në Kosovë gjatë këtyre 25 vjetëve të çlirimit e kanë luajtur rolin e tyre esencial, janë ballafaçuar me vështirësi të shumta, ka pasur përpjekje para më shumë se 10 vjetëve që të kriminalizohet shpërfia në Kosovë. Kanë kaluar sfida të mëdha dhe unë besoj se do ta kalojmë edhe këtë. Mediat nuk do të ndalin punën e tyre pavarësisht nëse ligji në fuqi, por thjesht edhe me tendencën e Kosovës për të bërë pjesë e Këshillit të Evropës, miratimi i ligjeve që shkojnë në kundërshtim me standardet evropiane është i paimagjinueshëm për një demokraci si Kosova. Unë jam i sigurt që mediat në Kosovë do të vazhdojnë të bëjnë punën e tyre shumë më të në mënyrën më të mirë profesionale, me qëllimin kryesor që ka secila media në botë, që ta mbajë përgjegjës për shtetin, që të mbajë përgjegjës njerëzit që marrin vendime për jetën e përditshme të qytetarëve. Ndërkohë qeveria pas miratimit e mbrojti këtë ligj. Po nuk ka se si të jetë ndryshe, qeveria ka mbrojtur edhe ligjet të tjera të cilat gjykata kushtetuese i ka rrëzuar. Ne fatkeqësisht kemi parë pra një tendencë të hartimit, të miratimit të ligjeve të cilat vetë gjykata kushtetuese i gjenë në shkelje me kushtetutën dhe në besojmë që një të tjetë edhe me ligjin për KPM-n. Faleminderit shumë për vonë ndërru. Faleminderit. Agjencia e Statistikave të Kosovës ka publikuar sot të dhënat e para lidhur me regjistrimin e popullsisë ku 1.586.659 janë banorë rezident. Nga ky numër 795.000 janë meshkuj dhe 791.614 femra. Gjatë publikimit të dhënave u bë ditur se nga 38 komuna të Kosovës, 9 prej tyre kishin rritje të popullsisë ndërkaq në 29 tjera ka pasur rënje. Komunat ku ka pasur rritje janë Fush Kosovë, Partesh, Shtërpc, Graçanic, Klokot, Prishtin, Obiliç, Mamush dhe Ferizaj. Me rastin e publikimit të këtyre statistikave, Kryeministri Albin Kurti ka folur për rëndësinë e statistikave duke thënë se ato janë të rëndësishme për të ardhmen.
Ky regjistrim nuk është thjesht një ushtrim statistikor, është një reflektim i përkushtimit ton për të kuptuar dhe adresuar nevojat e popullatës ton. Statistikat e mirëfillta janë si GPS-i për të ardhmen e vendit ton. Me të dhëna të sakta jemi të sigurt se nuk do ta humbim rrugën dhe do ta gjejmë destinacionin ton. Përndryshe, pa to do të përfundojmë duke bërë rrotullime e zigzage e rrjedhimisht të humbim resurse të vlefshme. Rezultatet e një procesit regjistrimit me karakteristikat e tyre që përfshin shtrirjen gjeografike, demografike, sociale dhe ekonomike, madhësin e përbërjen e ekonomive familjare, kushtet e jetesës, nivelin e edukimit e të tjera, duke filluar nga zonat më të vogla ose nën grupet e popullsisë e bëjnë unik dhe të vetëm regjistrimin. Nxjerrja e dhënave të shumta, të plota dhe të sakta do të mundësojë të gjithë shfrytëzuesve dhe vendimmarrësve, duke filluar nga niveli lokal e qendror, por edhe për organizatat donatore e investitorët prospektiv për orientimin e politikave dhe shërbimeve më të mira për qytetarët. Pa të dhëna të sakta, pra pa statistika cilësore, edhe vendimet mund të jenë të pasakta e jo cilësore. Në katër komunat veriuar të Kosovës, Leposavec, Zubin Potok, Zveçan dhe Mitrovic, pati bojkotim në masë të malë, për kundër se është regjistruar një pjesë e popullsisë. Ekonomitë familjare, në vitin 2011 ishin në rreth 300.297.000, e 90 ekonomi familjare. Tani ka një rritje të ekonomive familjare 353.000. Kjo nuk kupton se ekonomitë familjare në Kosovë nuk janë si në të kaluar të mëdha, po janë zvogluar. Kjo është numri i popullsisë si pas dhënave preliminare në Kosovë. Pra, është vetëm numri i popullsisë i cili është regjistruar në Kosovë. Nuk përfshirë që ka pasën në nërisim apo mbi rrisim, sepse në dhënat finale. Këtu nuk përfshihet diaspora. Ky është numri popullsisë rezidente në Kosovë. Si pas rrisimit 2024, Kosova ka 1.586.659 banua. Prej tyre thamë, pak ka dalim meshku me femra 795.046 dhe 791.000. Të dhënat preliminare nga diaspora, që nuk pishin i këtu, janë rreth 600.000, dhe me thonë, dhere me tani janë registruar nga diaspora, që është një numër dhe dikun, po sigurisht ka ko edhe pak edhe zëvendës kryeministra, sigurisht këtu me stafin e vetë do të ketë një fushat gjatë kësaj kohës. Vlen të theksuat se 9 komuna kishin rritje, ndërsa 29 të tjera kishin zvoglim. Komuna e cila është rritur më së shumti gjatë kësaj periudhe, rreth 84% është fushë Kosova. Kosova tashmë zyrtarisht numëron 1.586.000 banor. Kjo tkurje e popullsis nga njësit e fushës po vlerësot të këtë ardhur nga shkala e lartë e migrimit të qytetarëve jashtë vendit dhe rënja e natalitetit. Ndërka që pritët që tkurja e popullsis të ndikoj edhe në ekonomi. Ndjekim deklaratat e demografit Sami Berrami dhe ekonomistit Alban Hashanit. Dukurje t'il e ulljes e zoglimit numërit popullsis ka qenë proces i pretëshëm. Pse në shkencën e demografisë në rostet më të numërta trendet demografike janë për cil me tendes të rëmjes për shkak tregut të punës, në realitet trendet në të pafavërshme demografike në rost por ndikojnë në trendin e numrit në zënëse. Do më thonë, sistemi arsimur është sistemi i por i cilja atakuhet prej ndryshimeve demografike. Në këtë rast, në Kosovë, si pasoj e ulljes vazhduesh me të lindë shmeris dhe shkollës shumëplor të emigracionit. Kemi një tkurje bukur, do më thonë se, nga regjistrimi fundit i popullsisë, kemi të bukur më shumë se 200.000 njerëz më pak, në terma nominal, për arsye se në qovë se i shtojmë në terma real atë që është prit me kanë shtimi popullësis, të kurja është edhe më e madhe. Veçanërisht është qetësuese se zonat kufitare, pra komunat që janë në kufi, kanë pësu të kurje do me thënëse, edhe për jedhoj kanë nënkuptën se do të ridizajnohen njërat se si janë të organizu me shkollat,
këto qendrat e mjekësisë familjare dhe sistemi shëndetësor përgjithsisht, në mënyrë që të adaptohet gjendjes reale në teren. Po normalisht se tregjet më të vogla kanë të lashe më shumë për me tërheqë investitorë, mirë po problemi më i madh nuk është vetëm të tërheqja e investitorëve, si indikator i rëndësishëm i zhvillimit, të kurrja e popullsisë, veçanërisht ndryshimi i strukturës popullsisë dhe rritjes moshës mesatare, nuk kupton që Kosova po përjeton një trend jo natyror të ndryshimeve demografike, pra arsye se kjo po shtyhet kryesisht për shkak të emigrimit i cili është bukur i madh viteve të fundit, jo vetëm në Kosovë dhe në rajon, por në Kosovë veçanërisht është më problematik. Deputeti Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Shemseddin Dresha, i ka quajtur të dëmshëm për arsimin e lartë, statutin e ri të Universitetit të Prishtinës, i cili u miratua dje në kuvend. Deputeti Dresha në konferencë për media tha se statuti bie ndesh edhe me ligjin për arsimin e lartë. Ky statut vazhdon që të prek mirëvajtjen, shkollimin, edukimin, mbajtje në thirjeve në nivel të vendit, gjatë që kur s'ka ndodhë asë në sistemet monisë të maherët. Ky statut, se pari ka shkelje procedurale në një, debati publik me palet e interesit dhe me media nuk është bërë në mënyrën e duhur, gati në mënyrë klandestine, është sjell në kuvendin e Kosovës. Ky statut, që është akti më i lartë juridik, duhet të është dashtë të skanohet nga Komisioni Statutari i Universitetit të Prishtinës gjatë që nuk është bërë. Dua vetëm t'ju përkujtoj që mbi 50 rekomandime kanë qenë në Senatin e Universitetit të Prishtinës me qëllim që të inkorporohen në draftin final. Fatkeqësisht, pjesa më e madhe e këtyre rekomandimeve janë lënë jashtë. Ky statut pra i ka këto dy shkeli procedurale, por mos harroni në aspektin përmbajtësor është edhe më keq. Pasi, digniteti i njeriut që me Konstitutën e Kosovës është i definuar me të drejtat dhe liritë e njeriut me këtë statut dëmtohet rëndë. Se cila thirrje është e kontestueshme, pra duke filluar nga asistentje deri te profesori rregullt. Të gjithë këto thirrje duhet të jenë në stres të përjetshëm, me rrezikim të humbjes së vendit të punës. Bazuar në këto fakte që ju prezentuam tash, grupi parlamentar i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka vendosur që të dakordohet dhe të marrim pajtueshmërinë që në ditët në vijim këtë statut të Universitetit të Prishtinës ta dërgojmë në Gjykatën Konstituese për vlerësim kushtetues. Komuna e Kaçanikut ka bërë përgatitje për pritje në bashk adetoarve tanë që vinë nga diaspora. Organizohen një varg aktivitetësh kulturore, por kjo komun po përbalët me migrimin e madhë drejt Ferizajt si dhe në vendot evropiane. Në anën tjetër, realizimi i shumë projekteve nuk po kryet në mungesë të mjeteve nga qeveria. Me kryetarin e Kaçanikut, Besim Ilazin, bisedoj kolegu Batir Cakoli. Fillimisht, kjo qeveri është në fund mandatit, cila ka qenë ndihma, bashkëpunimi, përkrahja për komunën e Kaçanikut, kur dihet se nuk janë realizuar një varg projektesh planifikuar nga komuna e Kaçanikut. Në fakt, po e përsëris shpeshherë, kjo është mandati im i katërt, është mandati më sfidues. Përkundër asaj që ndoshta për UE do ta kishte punë vetën, në fakt është një mandat më sfidues pikërisht nga ajo pyetje që mora nga ju. Po përfundon kjo qeverisje vitin e 4 qeverisë, ku komuna Kaçaniku, deri në këtë moment ku po flasim, nuk e ka asnjë cent projekt të ri në përqytetarët. Por kundër kërkesave që i bëjmë me kohë dhe me arsytim të projekte dhe me projektin detalj që e përcjellim, spaku deri më tanë ku po flasim, nuk i kemi marrë asnjë përgjigje qoftë ajo pozitive, negative, në arsytim nga ona qeverisë. Këtë më së miri ndoshta do të përgjigjet qeveria në këtë drejtim, po megjithatë është një mandat sfidues për shkak se qytetarët
kërkojnë ata që janë shumë e arsyeshme e që në pamundësi për shkak të buxhetit të limituar si komunat vogël që jemi, nuk e pas mundësi me realizuar projektet që janë. Cilat janë disa nga ato projekte që është dashur të realizohen? Po në fakt gjatë fushatës, po e them këta, gjatë fushatës në fakt jemi orientuar në dy drejtime. Nga grondit qeveritar që është ligjërisht, për faktikisht që ato projekte thuajse po i përmbyllin dhe pjesën tjetër nëse në edhe ju ju kujtohet siç ne kemi ditë, domethënë ka qenë premtimi i grondit 4 qeveritar që fakt në marrën e qeverisjes do ta lansonte grondin e 4 e që në faktikisht ai ishte natshumë ishte diku 600 milion atko, që në faktikisht mbas një formule që komunës ka qenë gjithë i binte 2% që ishte diku 12 milionë, ne faktikisht jemi orientuar në atshumë 12 milionë edhe ajo aja asaj që mund të jetë një lloj arsyetimi moral parashtetore, ku të gjitha ato projekte që i kam synuar të realizoj me atë grand 4 qeveritar, me një farë forme i kam bërë me një farë lloj fusnote, që në fakt do të realizoheshin. Gjo që do të kam një lloj arsyetimi që pikrisht ato projekte që s'po realizojnë, janë pikrisht nga e grand që asnjëherë qeveria nuk e bërë që arsyen me siguri e kanë ata. Ndarimi në një temë tjetër. Është interesant se nëse vjen dikush në mbrëmje në Kaçanik, prej lumit në rodime ndihet një ere keqe. Ndërsa është edhe një projekt që është dashur të realizohet me komunën e Ferizajt, që e lumit që vjen nga Ferizaja apo ujrat e Zeza, atë i shkojnë gjendje në komunën e Kaçanikut, e sidomos tash kur vinë edhe bashkëtarët nga shtetet ndryshme. Po është e vërtetë sidomos në sezonin e thatësirës tash verës, ku zakonisht ujna shfrytëzohen për ujitjeve të tokave që kanë, faktikisht rrjedha ujit është thuja e tër ujrat e Zeza, që faktikisht për shtetarët e Kaçanikut është e pamundur të thosh mbrëmje të shëtitit duke filluar nga fshati Kaçanik i vjetër deri në qendrën e qytetit. Ajo si komunë që vazhdimisht e kemi ngritur shqetësime është kjo. Përmes inspektoratit komunal që kemi vazhdimisht në sezon të verës i ngrisim dy shqetësime, në nivelin qendror të inspektoratit i Ministrisë së Ambientit dhe një ndë kryetarit të komunës Ferizajt, për shkak se e dimë që komuna Ferizajt është ndodhur si kryesor i lumit në Rodimin. Nga kryetari i mahershëm, në fakt, kanë kërku që komuna Kaçanikut s'paku këtë i ofroj mundësin e pronës, për shkak se rrjedhe e ujrave dhe zezat do të bjente në teritorin e komunit Kaçanikut, për me i përfshin të gjitha ata biznese dhe ekonomi familjare. Në fakt, komuna Kaçanikut ka morë një vendim qysh në vitin 2016 dhe i ka nda një hapsirë të mjaftush me arsa ka kërku komuna Ferizajt dhe tani kemi pri që komuna Ferizajt të bënë shpronësim për shkak se është zotu që shpronësimi të bënë komuna Ferizajt. Shikues të ndëruar, më shumë informacione gjeni në portalin tonë rtv21.tv. Mirëmbrëmje.